Se s'kena dy lidhje me çka po folim, ama hajde te në Shkodër, çoj te varrezat e Skënderbegut, të Grudës e Shkodër, nëpër Shkodër varrezat vapë, më vraftë i lumi Zot, me të rrëshqit trupit, tanë fotografi, thu se janë zygjnova aty thirrë për ushtri, nëpër varrezat, djem të ri, për çka? Jo trim, trim, po lejo shak se O bokser. O vllai, të bje halli. O vlla, të bje halli. Po. Edhe çka, të toni ke prim, bes, të ton. Janë kanë djem si përkojt familjes, 100 djem një ashtu me i bo bosh. 100. Beogradit i hinë për 24 orë më Me llumë. Një ashtu trimash, po janë tonë, shok, jo, së më shpo tru plumi, shpo tru plumi, shpo në shok, Mira, dy e një vend dhe blindin, jo Aronin si janë shkarton. Pa qa, u diskutohen ato gjona. Asha zotë një djem pra morol, s'po një ashtu djem si tash i herë. Me i pa ba 100 çuna të Shkodrës bashk. Ore, po flas për krahinën teme, unë s'po. Opinione, kush thotë vllai kanë gjujt kët, kanë plagos kët, kanë rraf kët, gjithë dhe blok bojës na kanë qa kaj. Ne jemi vëlla njerëz të ratë, vëlla secili për hallet veta, bo punët e veta. Përgjigjen vetë, shok, njerëzit përgjigjen vetë. Edhe ai që e ka bo, ishalla s'shet burg me sy kurr, e se shet as as komisariatin hiç, kush do të ketë plagos Aronin, qoftë i mirë, qoftë i keq Aroni, se nuk merr kush pushkën në krah me dalë me gjujt njerëz kot. Në qoftë se dikush e ka marrë pushkën në krah e dalë, pasha familjen i ka shpirtin moje të hunës. Po, ja, po, vllai. Edhe në qoftë se Ols Nazari nesër, A heq komentin, po. Se s'kam qef. Antonio. Në qoftë se Ols Nazari nesër, Ols, në qoftë se Ols Nazari nesër merr pushkën o levën o çka do, vjen prej Spanje me mra mu më dham trupi një orë se ja kam nejtu e shohu, se në palot, se më shembull ty, më dham trupi një orë ose dy ditë, po ose ti ka dhim zemra 12 muaj po ta bëj ben zotune. Po s'bohet fjalë o vlla se çfarë thu ti për Ndoshta s'më flej unë gjumë një javë prej brinjve, një javë, se më lamin brinjt nuk më zë gjumi. Po ta bëj me ben zot një vjet ka ne shoh si pa gjumë. Po qa vlla se familja. Jo, mos i na ndërsoni të shamet shok, se të shamet bajnë dam më shumë se një trame, se tri trame ka njëherë. Po se ka të kupton bëjë me do të një njeri karaktere. pa moralshëm. Ka të bëjë me karaktere kush me njerëz, po. Pa pikërisht pra, një njeri pa moralshëm se Shqiptarët, kap do. vllai, shqiptarët nuk e kanë zakon o vllai me shajt familjen, vlla, familja është e shenjtë. Po jo, është kultura ardhën, Olc. Për zotin shqiptarët nuk e kanë zakon, o vllai. Unë jam rrit për shembull me ca gjona që se di o vllai, ta kem gjunë njëherë një nga të familjes Ta time. vlerësoj Olc se ti je i rrit me këta që edhe në këtë fjalor e kanë, e mo kur se ke marrë ti këtë gjë. Domethënë ke nejt me Por e kam lejt, o vlla, po, o vllai, këto gjona vinë o vllai nga i vogël o kush, a kupton, për mendimin tim. Nga i Pastaj, dobti. kur ti rritesh pak, ti e pjek, ti e pjek me këtë lloj fryme edhe nuk ndryshon dot. Të rish me çin të rish ti o vlla, ti ke frymën tënde, a kupton? Nuk bëhesh dot ti si unë ose unë si ti, o vlla, se kena ti e rrit Ja, me ja, karakterin ke tënd. këtë, po ke me Nuk Pa edhe ndryshon dot ti mua, o edhe vlla. me të ritme, por edhe me gjak për Zotin e madh. Po me Dikush se gjak, ka po dhe me gjak, po them, o vlla, dhe unë s'kam gjunë ndonjëherë njerëz të mi, o vlla, i tu shajt, o vlla. Edhe ku kanë pas probleme shumë të mëdha, si kam lu ndonjëherë në llafin e keq. Veprimin e kanë bërë të keq, ore, po llafin se kanë nxjerr. Kanë shkuar Jo, kanë bërë veprimin. vlla, dhe, i kanë pa, ma të maru më shak se edhe hasmin sa më shumë ta nderosh je të lavdru veten. Po çfarë po them, o vlla, ti tani, po çfarë do shaj unë, o vlla? A do heqi natin, a do bëj ndonjë gjë, po si që ti nati se shajt, o vlla. Se kam unë se më rrafi Aroni mu, se heq do ti nati do e shajt, o vlla. Dhe, jo me, e, po çaj nati, po, që se thua Aroni e legen, je hasëm me mu, thu legen, pra je të ulë dhe veten, se ti qenë kënë hasmërimi i legen. Po ti du ta nderosh hasmin për Zotin e madh, sa do pak. Ta nderosh, ose ti e rrit hasmin, rrit edhe veten, është shok se mu më vjen i natë, më thonë Aroni ka hasmin legen, ero. Për Zotin i bjen që je në nivel me te. Për Zotin të na gjumë të bosë, po se kapin dot, o. Antonio, thank you. Se kapin dot. Pasha Zotin i ke familjet e mia kur flet për hasmin e vet, po e thon. Thot familja më të fuqishme, thot Shqipëria më se ka, thot. Automatikisht, ti që jetu në gjuhë, thu që thot më vajtë fort e pas hasmin, po. Nëse kur të marrin hak thu, ju vë më të fortit e Shqipënisë thotë. Se në gjove. Po jo, kam as mi legend e kë legend, ai legend, po ku pas ke pak enti, ti bro, se s'pas kena pak pa kurrë. Legend ton legend, ti ke ke i veçantë shok. Legend. Edhe me edhe prapa. Më thotë, i them unë se legend, legend e vjen në lojë shumë ra, ku shumë raj. Një legend. Vetë si a jetën, o ba, që pas ka ke i marru krejt me të ra një legend. Qa kush është legjendë është kush? Jo, më falë se mura shembull ty, të kam Po thënë. jo, jo, po jo, për le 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 pas milioni tjetër e burr. E, tani a kupton, o ba, nesër më mra dikush, po dhe po që legend o në thoj. Unë s'do foli, besoj s'do alë më rrjetë sociale, ama po do dola e thëmi mesazh, do them kanë ra djem më të fuqishëm botë, sër. Kush i rarë, unë një do të fuqishëm fort, shok, kanë ardhur prej sillit, e. S'mund të them një legjendë, o vlla. Më të ra legjenda, vraj veten, shok. Të thuj më i fort, më shok, bile të paktën, ke çka tregon, e, më rëndë do të do të kishë më shka më thonë, e. Se kuptojnë e ke kat. Po po të kuptojnë, s'do ishin këtë pikë, Olës. Po të kuptojshin, s'do ishin në Pa qa thua vlla. Pa si janë o, Aron, nuk je ti gjithë njësoj nuk janë. Po, po. E bo, kush o? E. Po vera, loja funit me Aronin na e rrifni se na rrafi Goja, goja të vrete, goja të pështën, është shumë, s'ka gjamë. Po qa thua breze? Ka njerëz që janë stratega për nga goja për shembull dalin nga situata. Pa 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 pa. Po, sot dush për zotin, janë të çuna si të betum, shkon me i myt, po i le me fol, shok të fusin gjënajo. Direkt e vllai të bëjnë lenin 4-3-2. O vllai nuk e kishim kështu, ha? Në shok, i shok në A Angli. te Kozaku, tak nxjerr telefonin ç'a do ti vllai? Kështu? Por vllai. O shok, më boni ben, për një tre muaj të fol me i shok, tha shkova, tha me e myt njanin, po i mori mund darë, ton nevra, këtë si tym për vesh. Po çka ke, tha? Shkova, tha pasha familjen, tha me e myt njanin, i shkova te shtëpia, basha kam pas koleg. Po e kishte pas njëri të vetin, shok. Edhe ja kish pa dhënë, si me thonë, odës ty një 30.000 sterlina, kështu pound. Borxh. E ja kishte fik telefonin e myll kë, në datë. Boni ben familje, tha, shkova, tha, me myt. Kam bashku, tha, me i thik buke, tha, në brez, tha, me myt. Ishte edhe po në firmë ndërtimit, kjo ishin të dy firma. Pa ishte mashtru si po po. Uj është derisa më doli, te dera, tha. Tash po ti mor mo, tash para se me ra, tha, vesh ja nisi të kjajt. Thash, çka ke, tha, si po ken, mor? Tha, më ka dek nana në Amerikë, tha, në qoftë se ta kam myll telefonin, tha, unë s'e di, tha, ta kam myll ty, a ku ja kam myll, ja kam myll tënde. E kam nanën, tha, te motra në Amerikë, tha, ka vdek, tha, tash, në do të me ik në Amerikë, tha, pasha familjen, tha, me marrë kevolin për Kosovë. As lek, tha, me shku, si kam jo ma me pagu, pasha familjen, tha, me mur, tha, 10.000 tjera. Atë ditë, tash i ndarë, se ishte të fol me mu, se ishte të ikë të ymi, kishte të i dalë të përvesh, e kishte marrë vesh se ja kishte fut për zdytin. E merr vesh? E më ka, e kam, ka shku nona, tha, prej Shqipërie në të mota atje, tha, dek në Amerikë. Tani unë thonë, s'kam si e bi, tha, në Kosovë. Tha, mos tash për nanën, tha, për ata ma pas ka myll telefonin, këse pas ka pas e shkreti, e din. A pas a pas hall të madh. Shko, tha, ja dhash edhe 10.000 tjera, tha, tash, tha, tash, tha, e morën telefon, tha, më ka zunën, se ka rrajt, tha, se rëpë si ka vdek kërkush. Tash, tha, më dua me myt primen, tha, tha, tash si kua mo, se që të E, burë se ka njerëz si të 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 fik kondere në shoku. Po qa thua, po po i le me fol të fikin e më. Po, o, s'po zotën, a menon se do të më marrë masa shteti kundrejtit të në kërcenimeve, shavje, ofendime. Po vllai, në këtu në Kosovë, o brother, në këtu. Në Antonio Kosovë, Fandesha. në Kosovë është ligji vllai. Po? Që po po të shajti tjetri, po i po e denoncove e fusin në burg. Që të thonë, e ofend, e sa dushe, e, e, e kanë denoncime si kanë fut në burg. Për zotin të fusin në burg, valla, çfarë thotë? Kosovë, o vllai, Kosovë për i rrjet social, për i mesazh, për i gjithë fusin më. Se di Tu unë për, se- që sa është ashtu. Por zotin Kosovë po është vllai. Po edhe Shqipëri do të jetë ashtu. Qa do të jetë ashtu Shqipëria, ke seriozisht? Duhet me e bo se s'bo vlla, se se di a është, po duhet me Do e të më bo. ba, po do të më ba mu si puna dritave në 2016, në shok që i futën 30.000 vetë më, në 3.000 vetë më edhe fillun mi pagu të në Shqipëria. Po po, po, po pse çfarë? E, mi ba, mi ba shembull, diken. Qo tharoni po, në që se Po, kur thot për një mesazh e ki dajt e dera, a shef, si thojnë haverat e Kosovës. Për zotën nuk e di. Jo, nuk është arrestu. Unë e di valla se e di se ku kanë qenë vetë aty e di. Po është po, po me rregull valla duhet jetë valla se ç'pun këti me shajt tjetër. Do mi ra ikë gjuje shok, ç'është kjo me shajt në internet apo vari kart. Sho. Po në Shqipëri sa është shok, në Shqipëri kanë shku fermë në komisariat, të i bon presion për shembull X-it, të i thonë o kash lek, troç, ose të publikoj video, të hapi meme, të hapi faqe, të hapi këte, të hapi atë, të i qitë foto, pa fëmishe, familje, si ka fut kush mena, s'hap që është e fare. Buonasera. Nuk e di në Kosovë fikin derë. Në Kosovë e di, e kam i Shqipëri që. Do të më bo kush e diçka, të nyshe ka për të pas gjithmonë shumë. Mirë pa kush, i pa kush, i prapë. Qa është, të rritë zoti? Të rritë zoti, respekt.